Produktet farmaceutike nga bima e kanabisit gjen përdorim të madh në mjekësinë në shumë vende të botës. Miratimi projekt ligjit nga qeveria shqiptare për legalizimin e bimës narkotike do të krijojë mundësinë që produktet të përdoren edhe në vendin tonë. Mjeko toksikolog thonë se kanabisi mund të përdoret në trajtimin e disa sëmundjeve. Përdorim në persona që janë me skleroz multipla. Mund ta përdorim në persona që janë me dhimbje kronike, jo akute. Sepse marijuana nuk përdoret në dhimbjet akute, në dhimbjet kronike. Mund ta përdorim në pacientët të cilët vuajn nga anoreksia, sepse mendohet që rrit dëshirën për të ngrënë. Këto nën produkte që vijnë nga bima e kanabisit sipas specialistëve do të jenë edhe një ndihmë e madhe për pacientët që konsumojnë drogra të forta. Mund të përdoret zënësimi i marijuanës tek pacientët që përdoren si hashash nëpërmjet tabletave me sasi të caktuar të THC-s. Dhe kjo do të ndikonte pozitivisht. Vaji i kanabisit përdoret veçanërisht tek pacientët me kancer në menaxhimin e dhimbjeve apo efektet anësore nga terapia. Pacientët kanë ardhur me tremor, kanë ardhur me gjendje ankthi, me frekuencë të lartë kardiake, me frikra të mëdha, me tension të lartë, me zbehje dhe pothuajse edhe me gjendje gati në gjendje lipotimie. Pra, është pak e vështirë. Fillimi duhet të jetë me ndoshta me pika, me gati thjesht në sublingual me pika me nivel shumë të ulët të sasisë në mililitër. Në Maqedoninë e Veriut, kanabisi për qëllime mjekësore është legalizuar prekohësh ku janë ndërtuar edhe fermat për kultivim.